Kjo është periudha në të cilën fermierët e bashkisë së Libohovës po kryen shërbime të ndryshëm për mirëmbajtjen e kulturës së misrit dhe korjen e foragjerave kryesisht të jonxhës dhe barit të thatë. Në këtë bashki, sipas specialistit të bujqësisë Filip Zëra, sipërfaqet e mbjella me misër janë rritur për shkak se kjo kulturë favorizohet më tepër. Aktualisht në bashkinë e Libohovës fermierët po punojnë për shërbimet në kulturën e misrit, që është kultura kryesore në këtë rajon, dhe në korjen e foragjereve, kryesisht jonxhës dhe barit të thatë. Në kulturën e misrit po punohet në prashitjen dhe pleharimin e ti dhe po merren masa për sezonin e vaditjes. Bashkia e Libohovës ndërkohë po punon për të ardhur në ndihmë fermierëve të zonës me sistemimin e kanaleve për ujitjen e tokave bujqësore. Nga në bashkisë janë kontroluar dikenet i kanë pronë si bashkia, rjeti shpëndarës i skemave ujitëse, kryesisht vëdishi dhe bashkëpunim me bordin rajonal të ujitjes dhe kullimit, po punohet që ki sezon të përballohet me sukses. Gjendja e dikeneve është mëse normale. Në bashkinë e Libohovës janë mbjellë me kulturën e misrit rreth 170 hektar tokë.